Prestigj është skuadra fituese e Superkupës së Shqipërisë në futbollin 9x9. Në finale, Prestigj fituesi në fuqi PSF Cup triumfoi 5-0 ndaj skuadrës Roamel, kampion në fuqi Sunday League. Një ndeshje e dominuar tërësisht nga Prestigj, ku protagonistët e golave ishin Biba, Vasha, Shima, Medopjet, si dhe Rapo. Me këtë sukses, Prestigj shkruan historinë si skuadra e parë dhe e vetme në Shqipëri, që koleksionon çdo trofe të mundshëm të futbollit 9x9. Sa i takon ndeshjes, Prestigj ndërmori që në fillim ofensivën në kërkim të golit, goli i parë do të vinte në minutën 25, Hysen Belliu depërton bukur nga Emajta, shërben për Bibën, me këtë të fundit që shtyn topin në rjet. Në fundin e pjesës të parë nuk mungon as tensioni në fush, Fatmir Hysen Belliu i Prestigj dhe Ilirian Çausha i Roamelit dëshkohen me të kuq. Me rifillimin e lojës, Vasha nga distanca e dërgon sferën në cepin e portës për 2-0. Në të 38-ën, pas një zbritjeje të shpejtë nga Ediatha, vjen dhe goli i tretë i Prestigj, me Shimën që finalizon një asist nga Ademi. Ky fundit shërben një tjetër asist në të 47-ën, thuajse fotokopje edhe për golin e katërt që shënohet nga Rapo. Kemi një rast tjetër dhe rrjet. Përkohë që shija mbytort vjen nga Shima, i cili me një goditje thuajse nga zona e tij, kompleton dopjetën personale dhe mbyll sfidën 5-0. Në fund ka vend edhe për festën, me lojtarët e Prestigj që festojnë në fushë me bira korça.